sot është e diela e parë kohës së ardhjes dhe është zhvilluar në kishë një traditë shumë e bukur, ku në të gjitha kishat vendoset një kuror me katër qerin. O kuror, o në një formë tjetër, vendosen këto katër qerin dhe ndizen me rallë në së cilën të diel të kohës së ardhjes. Sot është ndezur qeriu i parë patjetër. Të dielet e tjera do të ndizen me rallë të gjitha, si thush për të arritur një plotësi të ndriçimit që kulminon patjetër me ardhjën e Krishtit, i cili është drita e botës. Por, në fakt, koha e ardhjes nuk duhet të kuptohet si një kohë që përgatit për Krishtlindje. Jo, sepse për Krishtlindje më shumë përgatit vetëm nënditshi i Krishtlindjes. Koha e ardhjes është zhvilluar në kish, patjetër duke filluar edhe si përgatitje për Krishtlindje, por edhe si një formë për të zgjuar në ne atë formë pritjet që Krishti ka porosit në nxënësit e tij, në predikimet e tij. Pra pritjen e ardhjes së tij në jetën tonë të përditshme dhe pritjen e ardhjes së tij në fundin e kohëve. Në mënyrë paradoksale, pra fillojmë nga fundi, si thosh, kjo e diel e parë kohës së ardhjes fillon duke na përgatitur për fundin e kohëve, për ardhjen e Krishtit në lavdi në fundin e kohëve. E kështu kuptohen leximet e sotme. Leximet e sotme në fakt fokusohen tek ardhja e Krishtit në fundin e kohëve si gjykatës gjithësisë. Isaia profet thot në leximin e parë, ai do të jetë gjykatësi i popujve, në një formë profetike, pra flet për Krishtin. Psalmi i sotëm po ashtu thot, atje janë selit e gjykatorës së drejtësisë, atje tek templli që në fakt për ne krishterët, pra atëherë shohim se është Krishti. E shën palin leximin e dytë thot, vëllezër, është koha të zgjoheni nga gjumi, sepse shpëtimin e kemi më afër se sa kur besuam. E vetë Jezusi në Unxhill thot, rrini zgjuar, sepse nuk e dini se në ç'ditë do të vijë Zotëria juaj. E vazhdon Jezusi duke bërë edhe një krahasim. Si që në ditët e Noehit, ashtu do tjetë edhe ardhja birit njëriut, dhe si kurse në ditët para përmbytjes, njerëzit hanin e pinin, mernin gra e gratë bura, deri atë ditë kur Noehi hyri në ark, e nuk ua preu mendja se do të ndolë të gjë, deri sa serdhe i përmbytja i fshiu, ashtu do tjetë edhe në ardhjën e birit njëriut. Krasim shumë i thjesht, por mjafti dendur. Pse? Sepse Noehin, kur pëndërton të varkën e ti të madhe, njerëzit e tjerë e përqeshnin, e askush nuk donte t'ja dinte për porosit e tija se po afron një përmbytje. E gjithë vazhdonin të jepeshin pas jetës e tyre, duke mos mendu as pak për Zotin që i kishte kriju. Por, në gjarit rolën si që kishte parashikuar Noehi. E prandaj Jezus i porosit që të mos jepemi pas gjërave të kësaj bote, jo se janë të këqija, por të mos jepemi më shumë se pas hyjit. Është shumë interesante se si Unxhilli thotë Jezusi u tha nxënësve të vet, pra atyre që kishin vendosur ta ndjekin, atyre që kishin në një farë mënyrë një dhuratë feje, edhe pse u duhej ta zhvillonin shumë më shumë pastaj pas vdekjes së ngjalljes së Krishtit, por e kishin perceptuar në personin e Krishtit takimin me Zotin. Dhe atyre u thot që të kenë kujdes, që të mos jepen pas gjërave të botës, aq më tepër na thot të gjithëve ne, të pagzuarve, që të mos jepemi pas gjërave të botës në mënyrë të depruar, jo se janë të këqija, sepse po të ishin këqija, Zoti nuk do t'i krijonte, por sepse janë krijesa, e jo krijuesi. Jezusi nuk thot se njerëzit e breznisë Noehit po jepeshin pas veseve, por thjesht po jepeshin pas gjërave normale të jetës, si që ishin ushqimi e martesa. Problemi ishte se kishin harru Zotin, e prandaj me sa duket këto për masat jetës të tyre, kaq të bukura pra ushqimi dhe martesa krejt normale, po jetonin në një mënyrë tepër idhujtare, jepeshin vetëm pas tyre. Dhe ne e dim shumë mirë se janë shumë krishterë që për shkak të punëve të shumta, për shkak të jetesës, si që thuhet shpeshherë në orthodoksa, për shkak të dëshirës për të siguruar një të ardhme më të mirë për vete, për fëmijët, për familjen, fillojnë të bëjnë zgjedhje as pak krishtera. Gjoje për qëllimet mira, por largohen nga morali i krishter. Është një proverb shumë i bukur që mund pëlqen shumë dhe e citoj shpesh, që thot rruga që të qënë për në ferë është e shtruar me qëllimet mira. Mbushemi me qëllimet mira, por largohemi nga fjala e Krishtit. Duhet të kapemi, të varemi pas fjalëve të Krishtit, për ndryshe rrezikojmë të mbushemi po me qëllimet mira, por po shkojmë drejt shkatrimit, drejt largimit nga Zoti dhe shkatrimit të jetës tonë, e bjerë së amshuar. Jezusi na porosit pra që të dim të kemi një vigjilencë të vazhdueshme të zemrës.
është shumë bukur se si ishin disa shenjtë etrit e shkretirës quhen, që flistin shpesh për ruajtjen e zemrës, roja e zemrës, të bëjmë roja e zemrës son, në një formë të thjesht, jo me angth, por të përvujt dhe syqelt, duke u bazur në fjallin e Zotit. Pra Jezusi na porosi që ta kemi këtë vigjilencë, duke thënë rrini zgjuar, patjetër se nuk e ka fjalën për gjumin fizik, por dëshiron të na largojë nga plagështia shpirtërore, që mund të na kap e që pak nga pak mund ta fikë në dhuratën e fesë. Prandaj e theksoi edhe një herë Jezusi në ngjillin e sotëm është duke u folur në xhansëve vetë që dhuratën e fesë kishin dhe e dinte se ajo mund të fiket. Ka një problem tjetër, edhe nëse nuk fiket feja, mbetet feja nganjëherë si perceptim tek Zoti, tek gjërat e ndryshme që kishen amson. Por praktika jetë është mbushur me shqetësime të tjera. Edhe feja po mbetet, por si në një raft librash atje, që nuk e marrim kurrë për ta shfletuar e për ta vënë praktik në jetën tonë. Ta mbushim jetën tonë me të vërtetat e fesë që i besojmë dhe ta mbushim me dashuri, me urat, me përvojtëri, me gëzimin e qenit në Zotin, me Zotin dhe me të tjerët në dashuri. Por edhe në gëzimin se presim që kjo dashuri të përsoset një ditë në ardhjen e tij në fundin e kohëve. Shën Pali thot shumë bukur në leximin e dytë. Vëllezër thot, vishuni me Krishtin. Pra vishe në jetën tuaj me Krishtin, me fe, shpresë dhe dashuri. E si pasoi Shën Pali del në këtë përfundim. Prandaj, ti flakim larg veprat e errësirës, e të ngjeshemi me armët e drejtë, të ecim me nderë, por si ditën, jo në zdërhalje, jo në frikshti, e në shfreni, jo në grindje, e në smirë. Sa bukur Shën Pali, sikur të thosh i shton atyre porosive të Krishtit edhe këtë të vërtet tjetër, është vërtet se edhe kujdeset e jetë, siç pam se thot Krishti, mund të na largojnë nga vigjilenca e zemrës, por sa më shumë na largojnë atëherën e keqja, zdërhalli, frikshtia, shfrenia, grindje të smira, e kur jemi në këto, duhet t'i flakim, për ndryshe nuk ka Krisht në jetën tonë. E të vishemi me Krishtin, do të na thoshte Shën Pali. Me përvojtëri e me plot dashuri, ta presim ardhjen e tij, jo me frikë, por me gëzimin e atyre që presin plotësimin e gjitha shpresave të tyre. Ndërkaq, ta mbushim jetën tonë me fe, shpresë dhe dashuri.